Ritëm, humor dhe kthesa të papritura, ku situatat komike ndërthuren me momente që prekin tema të përditshmërisë, sinqeritetin dhe marrëdhëniet mes miqve. E tillë erdhi në skenën e Teatrit Migjeni të Shkodrës komedia Bongiorno, një prodhim nga artistë të Ulqinit dhe që është pjesë e një turneu ballkanik. Ça paske bo ej Ky ça je mamaj? Megjithëse një trupë e re në qytetin shqiptar të Ulqinit në Mal të Zi, me komedinë në fjalë, ajo ka korrur jo pak sukses kudo ku është shfaqur. Vish tamam ku ishte djepi i një humorit shumë, por e kemi pa shumë mirë, e kemi pa që publiku e don, e kemi vre që ishte mirë, kemi ba 60 premiera dhe kemi më thanë aty që ne do të shkojmë në Shkodër. Do shkojmë te Teatri Migjeni, faleminderit publikun e ka e ka mirëprit jashtëzakonisht shumë mirë dhe më vjen shumë mirë, ashtu që ka mundësi që do të rikthehemi përsëri. Ne jemi një teatër i ri dhe po mësojmë dhe ne bashkë me publikun. Po i mësojmë publikut se ç'është kjo skenë, ç'është magjia që ka skena, mesazhet që mund të përcjellim përmes shfaqjeve të ndryshme dhe po jam shumë e lumtur që përmes këtij kasti fantastik arritëm të përçonim atë që donim. Emocione të veçanta ishin ato të përjetuara nga aktorët në një skenë, që për ta mbetet e dashur, si ajo Migjeni. E për shumë emocione, domethanë me qenë, me performu në Migjen, është një emocion i veçantë për karakterin që ka ky vend si bashkim, për mu personalisht, sepse ka qenë pikërisht ky vendi ku kanë nis ato andrrat për me qenë aktor, sepse na atje, siç e kam thanë, nuk kena pas një teatër edhe fatkeqësisht, Edhe Migjeni ka qenë ai udhërrëfyesi jem edhe ku kena mujt me pa shfaqje, ku kena mujt me pa me pa drama të ndryshme. Po ndihemi jashtëzakonisht mirë, publiku e priti shumë mirë, pashë që publiku i don këto lloje të shfaqjeve, këto lloje komedi, këto reagime ishin jashtëzakonisht mira dhe na bën me u ndje edhe neve shumë mirë. Shfaqja e mbushur me humor, ritëm dhe emocione riktheu vëmendjen tek fuqia e teatrit, si argëtim dhe reflektim për publikun.